Hajde Visjan. Je lodhur, ke bërë shumë punë gjatë gjithë javës. Orëps, kaza dojtë që kaza roft. Je shtrirë tani, për qefin tëndë. Je në lodhur tash, je në lodhur, pak të të hisim nëj varëse se... Në kanë bërë zitër. E, po stresohesh shumë, kur del, vjek sa kthehesh nga Milano dhe fiton vetëm 200.000 euro të vogla. Supi, ke një mbledhje pune tepër të rëndësishme dhe je detyruar ta lësh djalin te komshiu yt. Juli, je natyrë pak trazovaçe dhe kurioz. Franci, si e? Po, sa kishit? Të shqetësoj? Zoja komshie, jo s'më shqetësoj, thjesht dil jashtë. Franc, je i detyruar ti shërbesh komshive. Ti ke thënë gjithmonë që një komshi i mirë është i zotëri i mirë. Si e një komshi, një si kalua të rëmë? Mund të akomodohë një shpinë time që e ka ble vetë me lekte mirë? Falemderit, mirë, mirë jam. Dhe gjo, unë erdha vetëm të të kërkoj një ndërë. Po? Kam një mbledhje në punë dhe më duhet që të largohem urgjent. A mund të marrua shpak djalin? Si, të arruj unë, pëse s'rruat vetë. Jo, të kujdes e shpak për djalin tim, të lutem. A mund t'ale në dorën të ndërë? A vanon shumë rëpt? Jo, nuk vanon shumë, jo, nuk vanon shumë, dy orë. Dakord, dakord, sa? Jo, një orë, një orë. Lesh ka me kujdesë. Jo mërë se duke t'jali mirë. Falenderit, falenderit. Ska zë, pa vera. Gjergji Franci, si jeti Gjergji Franci? Mirë, pirë. Shikoj si gatë, të rishet rëpt, e? Se sa të fiti, direkt. Jo, jo. Të rishet? Jo, shet. Sit. C-c-c-j-një bashkë. Ka shi të desgosi televizorit e të shofi Tobi Siri. Dakor të rëpë të motra? Stop, stop. Franc, në vënd dhe fjalve rëpë të motra dhe ta pres fytin do përtorës familjar të tashur dhe do të raf pam-pam, okej? Për qdo gabim që bënd të ikin 100.000 euro. Ho, më rëpë të motra. 100.000 euro. O, të të jasoj fitin e... 100.000 euro! Duhet të bëjmë joka. Nuk duhet të themë rëpë të botë. Opa, 100.000 euro! O, familjarë të dashur. Bravo! I dashur e lefurushi. Gjergji Franci. Atere, o, familjarë dashur. Do shofësh Tomi Serin. Tomi Seri. Edhe do rishi set. Tomi Gjeri, mo, Tomi Gjeri. Sa shtë pra thash? Se më ka thërë mami dhe babi që është Tomi Gjeri. Do të rafë pa më pa më raftë. 100.000 euro. Do shë është Tomi Gjeri ose Oli e Pensi. Sa do? Do Lion King. Lion King. E kebe Pepe View. Edhe si dhe vetë. Unë do fle bosi se jam lodhë, kam se Milano. Mirë. O Gjergji Franci, kam një pyetje për të të bërë. Po pse si pyet shpisë më rëpte? Pse... Pse flet ti gjithmonë kur flet, flet si kur ke një copë kaktusi në fytë? O, sot i badhë, shiko, do t'a shkull veshin në pa fundësi, d'akor? Sepse s'mon ka kaktusi këtu t'a shi, kur ti po shef Tomi dhe Seri, d'a kupton? Ma shkullish mua veshin në pa fundësi, po pse mo shtë të bëra mo? Po pa ma rap të botat, ato! 100.000 euro! O, hoturi na fikët, mo. Na fikët, mo, familjar të dashur. Mua së më kanë prejka si njërë mami dhe babi me dorë, do më prejkër ti... Jo, si të co, si të co... O! Si të vëmë? Më ka thënë mami dhe babi që kur t'ju prejkin me dorë, bjerit e frutat! Si atë frutat, mërë, t'u kam shëtë galin! Du dhe dhëtë për kalavaj në i ditë! Shëtë galin lagur! A ka mundësi tash... Se du të shplodhëm... Se këto sa më rëndojnë se i kam shumë shtreta. Shiko filmur, pëse se zhjetë filmur? Po shofë, po shofë! Franc, të doli pak gjumi, të mungojnë varsit e tua. O, mori mali për varsër. Më falë, përja të varsës ishi së të?
Po, ikëm. Ko shkun? Ikëm. Ko shkun? I odha unë padashje. O, familjarë të dashur! O, anë! Vuuu! O, në përru që voke! O, të të rapapap! O, rëp të poke! 100 euro! 100 euro! Që i dashur djallosh, i dashur djallosh. Pa dashi i odha, Gjergji Franci, pa dashi i odha. Po dhe 600 euro. Të lutem. 600, edhe 800 i mori Gjergji Turi për ato fjallet e qia yza shumë. Të lutem, se jeni një djallë shumë i kulturuar. Të lutem e shumë, ro. Ro. Ullo, shifto visirë nëse Pokemonin, ose Noisin, ose Gatorin. Dhe mos më shqetësu, mos prekëzë. Mirë, mirë. Gjumë të ëmbël. Faleminderit. Oh, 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 oh. Ah! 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 Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, zazi, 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 o, zazi. Po, qështë këtë frate, qështë këtë. Ja, zazi. Ja, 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 ja. Më të zonë pak, më të zonë pak, bosi. Ja, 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 ja. Bosi. Jo, jo, lodra, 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 lodra. Se, o Gjergji Franci, pëse nuk po kërcet me kjo? Sasi, shik, Sasi, meri lodrën, jepja Sasi të lodrën titër. Një sekund, prito Gjergji se që i ka loja burën. Jo, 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 është loj kotro. Mjep 10 bilek. Po, mjep 10 bilek. Po mor, po mor. Po mor, mjep 10 bilek. Urdo, ke 100 bilek. Prit. Prija. Un. Un. A ti, a ti. Un. A ti me lesh. Un. Pjerë. Se so. Mere. Nuk ti jam për leket. O, si të sa të fyti ty, bërë. O, rëpë! O, qëfarë i mundiali ti, mërë? Ore, ma, ore, qëngë! Qëfarë i mundiali ti, mërë, me karike në dorë? Je që ma ndur ti, ore? Ishim duke losur hapa do lapa, boj? Që ma hapa do lapa? Pa një që burë. Ky me të rëmbi mua. A i? Po. Po, shi kesh, a i. Deshi të përvriste. Sot i ma të banë dhe armë? Ma e dhe armë? Ky desh të avramë, së familjarish, boj. Mos ju shaf ma! E më dhomi t'je mirë? Ratë të gjese! Igore! Shpit s'katum! Pre ignorantit! Kua ke pon, kin, djallin rrët! Në polici do të të trojtë! Hec t'i jashtë! Fmi kines!